U bë ikone vështirësive që përjetuan shqiptarët gjatë luftës përmes kësaj fotografie. Imazhi i Sherife Lutës me vajzën e vogël teksa po ikte nga ushtria serbe, tash u gdhend edhe në mur. Madje pikrisht në Blac, 22 vjet pas asaj që përjetoi. Kjo është pjesë e murit të kujtimit që u përrua të shtunën në memorialin Blaca 99 pranë trenit. E protagonistja e fotografisë mori vetë pjesë në këtë organizim që i solli mjaft kujtime. Ajo dit më kujtohet kur jemi nis me vajzën e kra, me mija refugjat, duke hecur e lodhur pa hangur, pa pim. Përgjegjësi i projektit Jahja Luka tha se kjo vepër do të shërbej edhe më shumë për ruajtjen e memorjes kolektive. Do ta paraqet dhimbten e 440 mijë njerëzve që kanë kaluar vitin 99 pas krizës së madhe humanitare dhe intervenimit të forcave përparimtare botnore për ta pengu çfarosin e një populli të tërë. Përveç fotografisë së famshme, këtu janë shkruar edhe statistika të shpërnguljes së shqiptarëve përmes kufirit Kosovë-Maqedonia e Veriut, si dhe thënie të politikanëve botror për luftën e viteve 98-99. Aso kohë gjendja e shqiptarëve në Blac ishte shumë e rëndë. Njerëzit ishin vendosur thjesht në hapësinë të hapur, pa kurfar mbrojtje. Muri kujtimit është i gjatë 15 metra, ndërsa i lartë 2.7 metra.